Mua do më lejoni në fillim ta them në mënyrë më të përgjithshme. Në botë ka pasur edhe ka me mijëra gjuhë. Mirëpo, një pjesë shumë e madhe e tyre, jo e vogël, janë zhdukur pa lënë asnjë gjurmë. Ç'do të thotë pa lënë asnjë gjurmë? Do të thotë që nuk arritën të kishin një alfabet. Alfabeti lind në një periudhë të caktuar të historisë njerëzimit, kur ndërtohet shteti, zhvillohet ekonomia, tregtia, pastaj sigurisht i shërben edhe besimit praktikisht besimet kanë qenë të ndryshme, po besimit të kohës dhe edukimit, arsimit të popullsisë. Domethënë, alfabeti nuk është thjesht punë shkronjash, me të fillon gjuha e shkruar dhe me gjuhën e shkruar fillon historia e dokumentuar e një populli. Dhe për këtë arsye, nuk mund të ketë shtet pa alfabet. Nuk mund të ketë zhvillim të mëtejshëm, sigurisht një zhvillim ka, po zhvillim të mëtejshëm të kulturës, letërsisë e të arteve. Për shembull, po marrim, po themi letërsia e shkruar. Si mund të ekzistojë letërsia pa alfabet? Do të kalojmë tash tek një pyetje më e rëndësishme, po për Shqipërinë si është puna. Sigurisht, sa herë vjen puna për të kaluar, shqiptarët fillojnë me historinë e lashtë. Dy fjalë për historinë e lashtë. Ne, shkenca jonë, domethënë, është e bindur në bazë të argumenteve shkencore të shumë disiplinave, që ne jemi pasardhës të një grupi fisesh ilire të Ballkanit Jugperëndimor. A kishin alfabet ilirët? Nuk kishin. Pse nuk kishin? Në shekullin e 9 para erës së re, grekët e lashtë e morën alfabetin nga fenikasit dhe një shekull më vonë e morën dhe latinët. Dhe që nga ai ajo kohë nuk ka pasur alfabete të tjera që të mbizotëronin në Europë. Në këtë mënyrë edhe ilirët tanë i kanë shkruajtur për shembull emrat e tyre në gurët e varreve, në fillim me greqishten e vjetër, jo të re, dhe pastaj me latinishten. Por ka pasur një problem të cilin mua më duhet ta vë në dukje. Në shekullin e 5 para erës së re, për shembull, kultura greke arriti një periudhë lulëzimi, është me të vërtetë një periudhë e artë. Mirëpo, kultura greke e asaj kohe ka pasur një cen, një të metë shumë të rëndë. Megjithëse pjesa më e madhe e popullsisë në poliset, qytetet greke, ishin popuj të tjerë, Ata i quanin të gjithë popujt e tjerë barbarë. Dhe për këtë arsye, nga ky koncept ideologjik shumë i gabuar, ata nuk interesoheshin aspak për asnjë gjuhë të asnjë populli tjetër. Dhe për këtë arsye nuk na kanë lënë dëshmi të gjuhës së këtyre popujve. Megjithëse ata ishin një shumicë shumë e madhe, shumë e madhe në Ballkan. Çfarë ndodhi atëherë për një periudhë të gjatë në Trojet që i quajmë sot troje shqiptare, ne me një term shkencor themi areali i gjuhës shqipe, janë përdorë këto dy alfabete, alfabeti i greqisë së vjetër dhe alfabeti latin. Megjithatë, unë nuk pajtohem me ata njerëz që menjëherë fillojnë duke u nisë nga ky fakt, thonë gjithfarë gjërash. Unë do t'u them një gjë. Durrësi dihet që ekziston që nga viti 627 para erës së re. Ne i kemi të dokumentuar që nga shekulli i pestë, thashë në gurët e varreve, emrat ilirë. Nuk duhet të ankohemi e, e me më tej me, në këtë drejtim. Pse? Pa mendoni në shekullin e gjashtë para erës së re, çfarë shkruhej në Suedi, në Norvegji, në Finlandë? Nuk kishte shkrim fare. Atëherë ne jemi një vend, vërtet alfabetet ishin të huaja, po jemi një nga vendet ku alfabetet dhe shkrimi kanë ekzistuar që në kohët më të lashta. Domethënë kultura e shkruar ka qenë dhe prandaj ka një rast konkret dihet për shembull që peran, një perandor romak ka bërë akademinë këtu tek ne në Apoloni. Këtu ne kishim akademi, sigurisht ishte me, me alfabet huaj, por ishte kjo akademi. Kështu që në këtë mënyrë nuk duhet të të t'i përmbysim gjërat duke u nisur nga disa mite në kokën e njerëzve. Dhe pastaj vjen një periudhë e gjatë, të cilën ne e quajmë periudhën e kalimit nga ilirët tek shqiptarët ose më mirë në atë kohë quheshin arbërit, dhe kjo është periudha që ne e quajmë në mënyrë shkencore etnogjeneza e popullit shqiptar. Periudha kur kalojmë nga ilirët tek shqiptarët. Kushtet historike të tjera janë shumë të ndërlikuara, nuk do t'i shpjegoj, po do themi kaq, nga shekulli 6 deri në shekullin e 10 bëhet etnogjeneza e shqiptarëve. Nga periudha ilire ne kalojmë në periudhën arbëre. Dhe tani vjen pyetja, po mirë, atëherë kur do të fillonte kjo gjuhë të kishte alfabetin e vet? Përgjigja është shumë e thjeshtë, nuk do ta shpjegoj. Kjo është e mundur vetëm atëherë kur në një vend, në një popull, klasa sunduese është e njëjtë me pjesën tjetër popullsisë. Dhe atëherë kjo klasë sunduese, kjo shtresë, do të komunikojë me këtë popull. Kur ka ndodhur kjo gjë në trevat tona? Nga shekulli i 12. Pra ne do të themi që shqipja, në atë kohë sigurisht nuk quhej shqipja arbërishtja, ka filluar të shkruhet, pavarësisht se ne nuk kemi një dokument konkret, nga shekulli 12, jo më përpara, sepse nga shekulli 12 në trevat tona patëm, sigurisht në atë kohë ishin feudalët ose shtëpitë e mëdha, të cilat ishin shqiptare dhe patjetër ato do të donin të komunikonin me popullin e tyre në gjuhën e tyre, sepse nuk kishte se si për shembull në shekullin e 11 një perandor bizantin të komunikonte shqip me shqiptarët. Nuk mund të përfytyrohet. Pastaj vjen periudha menjëherë përpara pushtimit osman. Këtë tashmë nëpërmjet të të huajve që kanë shkelur trojet shqiptare, ne kemi të thonë ata e thonë që kanë një gjuhë të tyre, që shkruajnë me shkronjat e tyre me radhë. Ne nuk kemi dokumente, por kur fillojnë të vinë dokumentet dhe unë po marr fjalinë e parë që shkruhet shqip, që e kemi dokumentuar të 1462, formulën e pagëzimit të Pal Engjëllit, përputhet plotësisht me këtë skemë teorike që ju thashë. Domethënë, do të shkruhej nga shqiptarët, do të shkruhej nga kush, nga shtresa më e lartë. Pal Engjëlli ishte një, një, një nga njerëzit më të afërt dhe më të kulturuar të Skënderbeut, shkruante dhe letrat e Skënderbeut. Dhe sigurisht ky njeri do të shkruante shqip, sepse do t'u drejtohej shqiptarëve. Ai u drejtohet priftërinjve shqiptarë dhe u thotë, të dini se si t'i pagëzoni shqip bashkatdhetarët tuaj, se nuk do të pagëzoheshin shqip grekët ose romakët, këto italianët. Në këtë mënyrë pra skema teorike përputhet dhe ne themi që për herë të parë gjuha shqipe është shkruar me shkronja latine e kemi të dokumentuar, jo më në, me supozim shkencor, dhe pas kësaj fillon një periudhë e gjatë në të cilën ne kemi literaturë të vërtetë të shkruar. Ne e dimë dhe të gjithë thonë që Gjon Buzuku ka bërë Mesharin e quajnë. Unë e kam studiuar këto kohët e fundit dhe mund t'u them nuk është Meshar. Është vepra e Gjon Buzukut, e cila përbëhet nga katër libra. Tre librat e parë janë një libër lutjesh, një katekizëm, një ritual dhe Meshari është vetëm pjesa e katërt e librit. Jo vetëm kaq, po deri në fjalorin enciklopedik të 2009-ës thuhet që Buzuku ishte një shqipërues i librave fetarë liturgjikë. Nuk është e vërtetë. Libri i tij nuk është një përkthim. Unë nuk do të zgjatem, po do jo, të jo, jo, zgjatemi sepse Jo, mund të zgjatem me kënaqësi. E kam me dëshirë që të flasim në ditën e bukur të festës që është dita në fakt e reflektimit për më të mirën që kemi. Po. Atëherë mund të them këtë gjë. Buzuku në një vend të caktuar thotë, unë po e them me fjalë të sotme, thotë kam shumë gjëra të tjera për të shkruar, por tashi nuk kam nge. E ka të shkruar. E ka të shkruar në libër. Mua më vjen çudi që deri më sot studiuesit tanë s'e kanë kuptuar këtë gjë. Ore, ky e ka thënë për veten e vet. Unë jam shkrimtar, kam shumë gjëra për të shkruar, po tashi s'kam nge, po bëj këtë libër. Dhe prandaj është autor i një libri. Sigurisht për ta bërë këtë libër duhej edhe të përkthente dhe ka përkthyer, por ky është autor shqiptar i dëshmuar. Dhe ajo që është më ka pëlqyer shumë në një nga lutjet e tij, e cila sigurisht nuk mund të jetë e përkthyer, i drejtohet Zotit që ta ketë parasysh që ai është një njeri që po shkruan psalmet për t'i lexuar shqip shqiptarët. Bile në një vend aty, ju e dini, ne kemi emrin Zoti dhe Perëndia. Kurse në një vend aty thotë Zotnia jote, thotë. Zotnia jote, i thotë Zotit. I drejtohet Perëndisë. Dhe ka edhe shprehje të tjera të mrekullueshme që tregojnë që e kishte një përvojë të gjatë, nuk ishte në atë çast që po shkruante aty. Dhe këtë lutje Duke iu drejtuar përsëri Zotit, thotë unë që këndoj psalmet për ty, ti unë besoj se do të m'i falësh mëkatet, dhe jo vetëm do të m'i falësh mëkatet, po do më vësh në radhën e shenjtorëve të tu. O sa e bukur. Kështu që unë po them, ai Gjon Buzuku nuk është një përkthyes, është.